Jam shumë i sigurt që kryetari i kuvendit, ashtu siç ka bërë prej ditës së parë në detyrën e kryetarit të kuvendit, në respektimin fjalë për fjalë, gërm për gërm të rregullores kuvendit, kështu po bën edhe në këtë rast. Kukuvajkat që këtë duan ta kthejnë në teatr të hallit të tyre për pushtet, duhet ta dinë që janë kukuvajka të cilët reformën drejtësi nuk e mbështeten kurrë dhe sigurisht këtë betejë sotme nuk e shohin si një betejë që të fitoj drejtësia në Shqipëri, por e shohin si një shpresë për të zgjidhur hallin e pazgjedhshëm që ata kanë. Do ta presim sonte mbledhje? Ju e dini si është procedura, njoftohet deputetin fjalë, njoftohen anëtarët, njoftohet institucioni i prokurorisë, të cilët gjithë bashku pastaj bëjnë funksionale mbledhjen e këshillit mandate. Por si do të jenë? Pro heqjes imunitetit? Nuk ka për të pasur asnjëherë në kuvendin e Shqipërisë një vot Partisë Socialiste kundër drejtësisë. E prandaj duhet i them gjithve që Partia Socialiste është këtu për të qëndruar fort asti mesazhit të qartë që ka dhënë shqiptarëve. Ne jemi për drejtësinë, sepse jemi për Shqipërinë që duam dhe ju të gjithë keni besim në këtë çështje. Faleminderit.